Tre infermiere dhe një sanitare të spitalit COVID-2 Shefqet Ndroshi që u arrestuan pak ditë më parë me urdhër të prokurorisë, do të qëndrojnë në burg në masën me afat 45 ditor. Ky ishte vendimi që dha gjyqtarja e çështjes Regina Merlika, e cila ka dhënë më parë dhe masën për Tire Aldervishin. Prokurori i çështjes Bledar Vatnikaj kërkoi për të arrestuarët masën arrest me burg me argumentin se ato kanë bashkëpunuar mes tyre në veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe të mashtrimit. Ai ka rilezuar edhe në këtë seancë të gjithë komunikimet telefonike që Tire ka patur me to kushije se në këmbim të shërbimit të arrestuarat kërkonin ose merrnin shpërblime financiare nga familjarët e pacientëve. Sipas prokurorit, komunikimet e tyre janë gjetur në celularin e Tires, ndërsa të arrestuarat janë munduar të fshehin provat, duke fshirë nga aparatet e tyre të gjithë komunikimet me Aldervishin. Prokurori tha se celularat janë dërguar për ekspertin për të rikuperuar bisedat e fshira me sanitares dhe kolegëve të saj. Pretendimet e prokurorit janë kundërshtuar nga mbrojtësit e të pandehurave, të cilët kanë kërkuar masa më të lehta sigurie me argumentin se ato nuk kanë bashkëpunuar me Tirën. Ndërsa akuza që duhet të ngrihet është ajo e korrupsionit dhe çështja duhet hetohet nga SPAK. Ndërkohë të pandehurët kanë mohuar bashkëpunimin me Tirën. Pak ditë më parë, gjykata e apelit ka lënë në fuqi masën arrest me burg për ish-sanitaren Tire Aldervishi, e cila u akuzua se mori familjarëve të një pacienti një shumë prej 8 milion lekë të vjetra.